Cecila, mirë se erdhe. Mirë se u gjeta. Kënaqësi të kemi në studio. Gjithashtu. Të ftuam për një arsye shumë të veçantë, duke qenë se kemi debulesë për njerëz të cilët kanë arritur të ndryshojnë veten. Nisur edhe një nga rubrikat që ne kemi në studion e emisionit në shtëpinë tonë, me disa personazhe që po përpiqemi të ndryshojmë jetën e tyre duke i futur në një regjim ushqimor dhe stërvitor, kam përshtypjen që do të kemi shumë të përbashkëta për të diskutuar rreth kësaj çështje në vazhdim. Me siguri. Tani më trego pak për historinë tënde të suksesit. Para 2 vitesh ose maksimumi 3, në qoftë se do të shije në rrugë, nuk do të njihe me këtë që je sot apo jo? Edhe nuk do mendoj që unë do merresha me këtë sport, duke qenë se dhe arsimi që unë kam mbaruar nuk ka lidhje me sportin apo shëndetin. Edhe unë vetë nuk e mendoja që disha. Na trego pak për historinë tënde. Ke qenë je konsideruar si një njeri mbi peshë para disa vitesh? Po. Kam qenë mbi peshë. Doja të dobësohesha, kam tentuar për vite të tëra, ndryshimi vinte shumë avash, duke qenë se nuk isha as informacionin, as njerëz që të më ndihmonin për këtë, njerëz të fushës, dhe çdo gjë më është dashur ta bëj vetë, të mësoj vetë, të kërkoj, të provoj. Po çfarë të bëri ty të marrësh, të thuash domethënë që dua të ndryshoj? Cili ishte ai moment në jetën tënde që ti e fiksove dhe doje të bëje ndryshimin, sepse ka shumë rëndësi për të motivuar ata që janë duke na ndjekur në këtë moment. Çfarë të bëri ti thua që, ok, unë do filloj një jetë të re? Nuk doja të specifikohesha gjithmonë si vajza e shëndosh. Nuk doja të isha me vajza e shëndosh. Dhe doja të ndihesha rahat me trupin tim, të visha gjithçka dhe të ndihesha mirë, mos kisha problem jo po të mbulej barkun, të mbulej kofshët. Doja të ndihesha rahat. Domethënë kjo të bëri ty që të merje të bëje ndryshimin e madh. Po. Dhe nga janisë, jam kurioz. Janisa si fillim shkova në një gar fitnessi në 2017-ën, pas garën, pas gjithë ata sportistë që kishin punuar për veten e tyre, kishin arritur aty, të gjithë dukeshin shumë të lumtur, shumë krenar për atë që sillnin dhe thash, dua dhe unë ta provoj diçka të tillë, të bëj ndryshim tek vetja ime për cilin të jem krenar, të jem krenare dhe vendosa vitin tjetër thash dhe unë do dal në gar, nuk kisha askund në atë moment. Nuk, do më thënë, unë edhe vetë e kuptoja që po ndurëja më shumë nga që duhet, po thashtë pak të ndoj provojnë, qëfar të humbas. Të nesëmen, thashtë do njës dietën, bleva peshore, gjithë ushqimet që më duheshin, njësa dietën, nuk isha nga tja njësja në fakt, nuk dija qa po bëja, kërkova pak ndim, mora ndim, e kuptova që nuk ishte aq e thjesht të merre një dietë nga dikush, që nuk e kishte bërë për mua, sepse çdo trup është i ndryshëm, dietat janë të ndryshme. Dhe thash, ok, unë tani duhet mësoj se si duhet hasë, sepse nëse thjesht marrë një dietë nga dikush që nuk është se po impenjohet shumë për ta bërë atë, duke qenë se isha dhe studente, nuk është se kisha mundësi të paguaj dikë, të më ndihmonte, thash, do mësoj vetë. Dhe nisa të lexoj, të testoja të gjitha llojet e dietave, keto, fasting, gjithçka. Dhe kush të rezultoi? Kuptova që është thjesht niveli kalorik. Do më ti mund të mbash keto me një deficit kalorik, do biesh, nëse mban keto dhe ke nivel lartë kalorik, nuk do biesh. Do mbas është ndoshta pak kile si fillim, për sasisë të ujit që humbet gjatë ketos, duke qenë se hiqen karbohidratet. Pra është matematik, duhet të marrësh më shumë nga çfarë, më pak nga çfarë gjën. Po, dhe unë bëj humor me këtë se kam mbaruar ekonomikun, them që të paktën bëra ekonomikun dhe i llogaris mirë kalorit. Të paktën për këtë përmbledhje zbritje që nge që nge fiksa diku duhet. Po. Dhe sigurisht arritë të ndryshosh, po më thoje për brenda një viti pak a shumë. Po, brenda një viti unë arrita të kuptoj që edhe unë mund ta bëj. Pavarësisht se gara ime e parë nuk ishte aty ku doja normalisht, me sa informacione kisha, por që solli ndryshim, njerëzit u surprizuan, nuk e prisin asnjëri. Dhe më përgëzuan dhe aty thash, ok, unë mund ta vazhdoj dhe ti sjell diçka më të mirë vitin tjetër. Sigurisht ka dy faza në jetën tënde të cilën ti stërvitesh, sepse ndryshon faza para garës, ndryshon faza e stërvitjes që ti stërvitesh në përgjithësi. Mund të ma bësh dot dallimin se çfarë ndodh në secilin prej këtyre periudhave? Atëherë, pjesa që ndryshon më shumë është ushqimi. Pavarësisht se ndryshon dhe pak ana stërvitore, se në kohën e dietës ne shtojmë dhe pak kardion për të rritur nivelin e kalorive të shpenzuara, por kryesisht është ushqimi. Stërvitja gjatë gjithë kohës duhet të jetë e fortë, në mënyrë që muskulit marri sinjalin e duhur, ta bësh të përballet me një aktivitet që ai nuk e përballon dot dhe në këtë mënyrë do të detyrosh të rritet. Por pjesa e ushqimit është ajo që bën diferencën. Në momentin që ti je përpara gare, ke deficit kalorik, në mënyrë që të djegësh masë diamore, kjo i nxjerr muskujt më në pa. Gjatë dimrit që ne përpiqemi të shtojmë masë muskulare, kemi një
nivel kalorik më të lartë se ai që na duhet për mirëmbajtje, në mënyrë që muskuli dhe trupi të ushqehet dhe të ketë mundësi për rritje. Kjo është ndryshimi. Të gjithë duam të harxojmë atë masën dhjamore që kemi, por nuk e dalim dot. Unë për shembull kam kaq kohë që merrem me këtë pjesën, tipit mund të them që stërvitem 3 vjet rresht pa pushim dhe nuk nxjerr dot muskujt e barkut, si shpjegoj? Muskujt e barkut janë vetëm në dietë. Nuk është mit ai, nuk është thjesht një foto e bukur në Instagram. Muskujt e barkut janë vërtet dietë. Pra duhet të mbash një dietë të rrept për të pasur muskuj bark. Dhe me një muaj gjysmë mendoj që i nxjerr edhe ti po të duash. Okej, do flasim veç për këtë pjesë. Sepse është një temë interesante, kam përshtypjen që të gjithëve do ju ndihmojnë në këto momente, për gjithë ju që ndoshta doni të merrni informacionin e dur, duke filluar se si ka ndryshuar Gjensida nga eksperjenca saj jetësore, që tashmë mbas disa kohësh ajo shkon edhe rëmben një çmim shumë të rëndësishëm për gjithë atë mund edhe djerë si ka harxhuar gjatë gjithë këtyre viteve për që në aty ku është sot. Dhe sigurisht që u gëzove në momentin që morë çmim. Për mua arritja ishte dhe fakti që arrita aty. Ishte diçka që unë vërtet nuk e mendoja ndonjëherë në jetë që do e bëja. Dhe tani po e bëj realitet, domethënë, gjëja e vetme që kam vuajtur më shumë është fakti që kam qenë shëndosh, dhe tani po dal një kompeticion. Me një nivel të caktuar thatësie nga ana e pjesës dhjamore, domethënë, është arritje për mua. Më shua një kuriozitet, çfarë masa dhjamore ke për momentin? Sepse ka të bëj shumë kjo për nivelit e sportistëve, për ata që merren me këtë pjesë. Të them të drejtën, nuk e kam bërë matjen. E mendova ta bëj që thjesht i tregoja vetes time që sa më mirë se kaq mund të shkoj më vonë, por nuk e kam bër. Periudha fundit ka qenë shumë e ngarkuar me dietën edhe e kam lënë pas dore. Unë thjesht që jem në pasqyr, më pëlqen, e prek veten time. E kuptoj që jam mirë edhe kush është masa dhjamore ideale që do doje ti të kishe për veten ose që duhet të ketë një njerëz për të ndjerë mirë? Kjo pyetje pak e vështirë. Është e vështirë. Prisnik po. Është pak e vështirë kjo se varet nga... Jo, unë për shumë unë... Dhe meshkujt është ndryshe dhe femrat është ndryshe. Okej, unë them për vete për shumë, për momentin kam masën dhe jamore 17% dhe them që jam ishë ndorë, sepse... E ke matur? E prek, po, jam matur. E prek barkun edhe them që... Së më pëlqen, duhet të dopsojmë akoma dhe më shumë, po kur filloj të dopsojmë, më bie në faqe dhe vetëm masa dhe jamore barkut nuk më bie. Si shpjegoj? Ajo është shumë pjesa dietës, dhe me thënë, barku është kryesisht keq ushqyerje. Ti mund t'jesh njëri i dobët, po gjithsesi pjesën e barkut e ke të trash dhe më i ti çfarë hase po na habit që na thuan edhe të tjerëve që ushqeje keq. Çfarë hatin në ditë, domethënë, cila është dieta jote ushqimi? Nuk është vetëm ajo çfarë ha, po ka të bëjë edhe shumë me sa i rregull ti në atë që ha. Domethënë, të hash me orare, ky nuk është mit as kjo. Pjesa ushqimit pastaj thash, duhet të jetë një deficit kalorik në mënyrë që të djegësh masën dhjamore që ke. E kuptoj. Por gjithsesi zona këtu mban shumë edhe ujëra veç dhjamit, prandaj them që është edhe keq ushqyer. Më trego pak si ushqesh dhe kush është vakti jot më i rëndësishëm, qoftë gjatë periudhës garas apo qoftë normalisht. Si duhet të ushqehet një njerëz që duhet të jetojë mirë me energjikë dhe që stërvitet? Vakti më i rëndësishëm janë të 5 vaktet e ditës. Pra ti ushqesh 5 herë në ditë. Po. Vakti im i preferuar janë të 5-ta vaktet e ditës. Jore. Të gjitha i kam me shumë qef, kryesisht mëngjesin e kam më me qef. Më pëlqen më shumë veza, por të gjitha vaktet janë të rëndësishme. Unë vetë hapes, njëri me jetë më normale se unë jam dedikuar e kësaj punë të një. Mund të hajë dhe 4 herë të paktën. Rëndësi ka që të hash, mos të thuash, po e lë mëngjesin, po e lë drekën, nuk dua të përmend pjesën e fasting. Që është tjetër teori, ka shumë njerëz që ndjehen mirë me to, unë vetë e kam të vështirë. Do them drejtën të ripa ngrëm për orë të tëra. Nuk dua të hyj asaj teme, por që mirë është të hash rregullisht, mos të hash një vakt në ditë edhe të marrësh gjithë kaloritë e ditës. Mos ta lësh veten të ndjesh shumë uri, se kjo përveç faktit që të bën të hash më shumë nga ç'duhet në momentin që do hash, edhe truri të lodhet dhe ti do kesh nevojë të hash më shumë ushqime dhe në vazhdim. Jam kurioz, sa është numri i kalorive që ti merr në ditë? Në periudhën e përgatitjes garës, e kam filluar dietën me 2000 kalori. Por më thonë 2200, që është shumë i lartë se viti i kaluar, është një tjetër përfitim nga sporti që e kemi, metabolizmi përshpejtohet dhe ne mund ta më shumë edhe trupi e përballon më mirë dhe nuk shtojmë mas dhjamore. Pra 2200 ose 2000 kalori në ditë. Po, deri në 60 kg un kam shkuar me 2200 deri në 2000 kalori. Un 2000 kalori kam një vakt. Fati i mirë, do doja dhe un. Ndërsa në dimër është e çuditshme, por që në dimër mua më shkon 3000 deri në 3500 kalori
vjet me 3500 kalori, kam bajtur një peshë të mirë, muskujt e barku të dukshëm. Mm-hmm. Jam shumë krenare për këtë që kam arritur të hap 3500 dhe mos të shëndosh. Më bëhet shumë qefi. Dhe më tërgo pak raportin tënd me ushqimet që ne i konsiderojmë jo të shëndetshme të tipit ëmbëlsira, ndonjë copë keka, ndonjë biskot. Kushdo që më nje, do thoshte që si ka mundësi që ti mban këtë trup me aq sa ha. Domethënë unë kur nuk jam me dietë të ta flem mendjen që do ha. Domethënë ti konsumon çdo gjë. E pa përballueshme po, por e limitoj veten. Ama ti jetë në dorën time. A, po t'ishtë në mirë me, dakor, po t'ishtë në dorën e gjithë e cili do ande, se jemi projektuar për atë punë, edhe për që juar gjërat mira. Me gjithë atë ti e sforcon vetën, në shumicën e rasteve. Dhe prandaj në themë dhe njerë që ndoshta kjo sport nuk është për mua, sepse unë e dashuroj ushqimin edhe të më privosh mua nga ushqimin. E kupte. Ndërkohë, miqtë tu që të rrethojnë, çfarë mendimin kanë për atë që ti bën dhe a ke arritur ti ndonjëherë të inspirosh dikë i cili nuk ka pasur shpresa për sa i përket mbi peshës dhe a ke arritur ta motivosh dhe të ndryshoj jetën e tij? Jam përpjekur të motivoj këdo që kam pasur kontakt, por mesa kam vërë dhe thjesht njerëz duke më parë në Instagram, çfarë postoj unë ushqimet, më shkruajnë, thonë që po na motivon, çfarë çojmë ty, na shkon mendja që duhet të bëjmë regjistrimin në palestër, që duhet të shkojmë ta shfrytëzojmë regjistrimin në palestër, se shumë e bëjnë edhe nuk shkojnë. Kështu shpresoj që edhe do përpiqem të jem edhe pak më aktive. Edhe në pjesën e Instagramit, se tani është bërë pjesë e rëndësishme e jetës tonë, edhe shumë motivim, edhe unë vetë ndonjëherë marr motivim në Instagram, kështu do përpiqem edhe unë që patjetër, duhet ta bësh patjetër sepse për sa kohë ke arritur të ndryshosh veten, jam i bindur që mund të arrish të motivosh edhe njerëz nga krahu tjetër të cilët i kanë humbur shpresat ose nuk kanë mundësi ose qoftë duke i marrë përsipër dhe duke i bërë personal trainer, për sa kohë ti ke një eksperiencë tashmë, e ke bërë me veten tënde pse mos ta bësh me dikë tjetër? Po, kam filluar në fakt e bëj këtë gjë me njerëz që mendojnë që unë edhe ujë të pi do shëndoshem, unë më shëndoshem vetëm duke marr ajër. Ose ato njerëzit që thonë, unë nuk shëndoshem të haj gjithë ditën, nuk shtoj peshë, edhe për këta ka zgjidhjen, do më thënë, çdo gjë bëhet. Je pro apo kundër suplementeve të palestrave? Suplementet ushqimore nuk janë të domosdoshme, ama mund të përdoren, unë vetë i përdor, jo gjatë gjithë kohës, i përdor në momentin që nuk marrë dot një vakt, përdor proteinën, BCAA-t i përdor, se më shijojnë shumë. Pavarësisht efekteve të tyre në shëndet, do më thënë, efekteve të mira në shëndet. Kujtova se do thoje ka efekte negative. Jo, nuk doa të dëmtoj vetën time, nuk marr asgjë që... Pra, nuk ka asgjë që nuk lejohet për shëndetin, apo që na bëndëm përse e përket suplementeve të palestrat. Jo, përsa ko ju nuk ishni ushqimin e vërtet, edhe nuk e zvëndsoni atë me suplemente, suplemente mund të përdoren, po, me moderim mund të përdoren gjatë gjithë kohës. Dhe ku synon të arrit gjensila, duke qenë se vazhdon për ekonomik, meret me fitness, me bodybuilding, ku synon të arrish mbas disa vitesh? Ku është synimi? Në fakt, unë dua të merr me fushën e fitnessit, pavarësisht, edhe pse aktualisht unë punoj edhe si ekonomiste e jashtme, por kryesore për mua është fitnessi dhe shpresoj që të bëj diçka të bukur me këtë. Tani për momentin që flasim, i ke muskujt e barkut apo të janë zhdukur? I kam muskujt e barkut. Të gjasht apo të katër? I kam edhe gjatimet. Jo të gjasht, po i kam katër. Edhe unë i kam palat e mija. Faleminderit shumë Gjensila që ishe me ne në studio. Ishte shumë kënaqësi të kishim dhe urime dhe arrifsh majat, lartë e më lartë. Faleminderit dhe ju miqi që qëndruat me ne, folëm me një vajzë e cila ka arritur të ndryshoj jetën e saj, duke qenë nga mbi peshë në një vajzë e cila ka kapur çmimin e parë në kampionatin kombëtar Bodybuilding and Fitness 2019. Vazhdoni të qëndroni me Top Channel, do të shkojmë në reklama dhe do kthehemi sërish.